ato që po e kërkojmë, një emër për president, që pastaj do të shkojnë kuvendet, do të votohet. Prova ta se si rrethona asnjëherë s'mund të themi kur, asgjë s'është e pamundur, po në bazë të asaj çka thash unë, tash po e sjell një këndvështrim tjetër, mu duk që kanë dështu këto negociata. Pse? Sepse sot... Është lexim interesant ky. Po, kanë dështu këto negociata, këtë përshtypje kam, sepse sot partitë politike do duhet dilshin me 3 emra. Populli që është të prit për cilën emën mund të diskutohet për president. Shkak të konfidencialitetit, thënë nuk po i bëjmë. Do të vi edhe aty. Lejon 5 sekunda, shkurt, apo më le. Kjo që e keni prit sot mund ndodhë nesër mram? E qartë, nuk përjashtohet. Dështimi është, unë mendoj që s'kanë dështu. Unë mendoj se momentin që në konferenca përdorën fjalisi që përdori zoti Javdigjiku për pjekje për ta zgjedhur presidentin. Pra kjo nuk është takimi i parë. S'është takimi. Dhe kjo temë nuk na ka zënë papritur. Për shembull siç na ka zënë tema e kryeparlamentarit papritur kur vetëvendosja nuk i kishte votat për ta zgjedhur vetëm kryeparlamentarin dhe me pas zoti Basha u votua me 26 gusht dhe me votat e PDK-s. Pra, ajo ishte një temë që u prodhu pas mbajtjes së ciklit zgjedhor në përfundim të një mandati të rregullt qeverisës. Prej ati momenti, prej 9 shkurtit, kur e mbajt ato zgjedhje, deri sot ne kemi vazhdimsi kriza. Çështja presidentit nuk është temë e panjohur. Gjithë dinim që 28 dhjetori po të përfundon zgjedhjet, do të përfundonte mandati i zonjës Osmani. LDK ishte optimiste se mund të ketë një rezultat më të mirë se sa me 28 dhjetor dhe u provokun zgjedhjet e 7 qershorit. Në moment kur e shohim gjithë këtë fazë, është e vërtetë që pas përfundimit të datës 7 qershor kanë kaluar 3 muaj. Për shembull, tash që të përdoret si argument pas certifikimit të zgjedhjeve, rezultati zgjedhor më saktë. Megjithatë kjo temë dihet që moti, sikur të kishte mirëbesim mes palëve, unë mendoj që politikanët theksojnë nganjëherë atë që duan ta arrijnë, jo atë që është në tavolinë, atëherë ne sonte do të kishim asnjë arsye mos dëgjojmë emrat konkret për president. Plus ishte edhe një fjali tjetër që hyra dhe poshtë dhe transkriptin e deklaratave, se ndonjëherë po dhe përna ndodhë që mos të i shohim deklaratat e plota. U tha nga zoti Kurti, nuk janë emra që i kemi pyetur paraprakisht. Nuk mund të flasim për emra të veçantë, të përveçëm. Dërsa për këta emra, për cilët po flasim, sipas deklarimeve publike, nuk janë emra që janë pyetur paraprakisht. Çka nëse arrinte një dekordim dhe ai emër nuk pranon? Nuk e pranon, siç ka ndodhur, po themi me emra që kanë dalë në publik. Andaj unë them se ky proces i negocimit ka shumë nuanca të dështimit. E këtu partitë janë duke taktizuar. Sot nëse e vrejtët, para se të mbajë takimi me zotit Kurti dhe zotit Javdigjiku së bashku me bashkëpartiak të partive respektive, ishte zotit Konjufca i cili e hodhi dorëzën e i thaj kemi emrat diskutimit për LDK-n. Faktikisht ishte një lëvizje taktike, sepse vetëvendosja e shkarkoi barën peshën prej saj, ja ku jemi ne këtu, përtej asaj që kemi diskutu me 16 gusht ishte takimi i kaluar nëse s'gaboj, për konceptin, për kandidatin konsensual, për te asaj ne kemi avancuar një haptutje, emrat i kemi tash, e kemi vullnetin, nuk kemi blokus, urdhrani, keni shprega dishmërin që ju mund participoni në zgjedhjen e presidentit dhe ta bëjmë një gjë të tillë. Dhe me njëherë LDK-ja u përgjigj sonte, duke kriju përshtypjen që duke sforcu madje përshtypjen që kjo më tepër është taktizimi i partive, se nëse do të vim, siç tha zoti Sadiku, tek zgjedhjet e pashmangshme, atëherë secila parti duhet të ketë argumentet e saj. PDK dhe AK dihet se si janë pozicionuar. Ndërsa te LDK-ja që është në pozitën më fragjile dhe e goditur pas një procesi zgjedhor, jo vetëm atë që e patëm me 7 qershor, po edhe te brendshëm zgjedhor, mendoj se duhet të luaj shumë kujdesshëm. Pra, për t'ju referuar dhe asaj që tha zoti Kraki, kjo me kushtetutën, me smundje, me terapin që e duke bënë, mendoj që e smut nuk është kushtetuta, po i ka kap një virus politikant. Virusi i mosmarrjes vesh, virusi i mospajtimeve dhe ndasive të skajshme. Nuk mendoj se është ideja dur që vazhdimisht provokohen zgjedhje me shpresën që do të zbrapsën, do të zbehet vullneti qytetarëve, dihet kush është fituesi i zgjedhjeve, për herë të tretë me radhë, partitë politike do të jetë edhe për herë të katërt thoni ju.
Potencialisht. Duhet të jenë bashkëpunuese dhe mos të gjejnë gjithmonë arsye për të bllokuar. Se kisha më të ndërlidh kur të kryen zoti Pazhari. Pra, unë mendoj se nëse sonte partitë nuk kanë pas një listë paktën në 3-4 emra që mujnë me reduktu, mos t'i thonin ata emrat, po të thonin që ne jemi gati, po vetëm do t'i sqarojmë prej këtyre 4 emrave të cili është emri i pranueshëm, atëherë po. Përshtypja ishte shumë e largët. Mund të na befason, si tha profa, e ka edhe përvojën që mund nesër mbroma, ndoshta diçka të lëviz dhe të dalë. Mundet. Po kjo, ndoshta kështu nuk do të reagojnë pa i po naj porosit sondazhe. Duke parë edhe... Ma tepër janë të brengos për fatin e tyne partijë.